Në studio do të flasim me zëvendës kryeministrën e Kosovës, zonjen Emilia Regjepi. Zonja Regjepi, mirësat në studion tonë. Mirëdita, faleminderit për ftesë edhe urime festë. Faleminderit, urime dhe juve festa. Faleminderit. Dje për herën e parë është organizuar një tryezë, një ceremoni për rolin dhe pozitën e pakicave në Kosovën e pavarur. Është organizuar nga vetë komunitetet që jetojnë në Kosovë. Cila ishte në fakt domethënia dhe mesazhi çfarë doli nga kjo tryezë një ditë para këtij përvjetori të shtetit të Kosovës. Po, gjithsesi, dje në kuadrë të kabinetit, apo opozitës të që unë ushtroj në këtë qeveri, si i zëvëndës kërë ministre për pakica kombëtare, kemi organizuar një tryezë të rrëmbullakët që i është kushtuar ditës së sotme, pra pavarësisë së shtetit tonë, me qëllimin që komunitetet pakic të marrin pjesë dhe të flasim për statusin e tyre këtu në Kosovë. Dhe cili ishte porosia, apo çfarë thanë përgjithsisht pakicat, cili është roli tyre në Kosovë? Atëherë ne të gjithë së bashku i ndajmë çdo gjë të mirë dhe të keqe me shumicën shqiptare dhe përpiqemi në mënyrën më të mirë që të integrohemi dhe të afirmojmë shoqërinë kosovare duke ruajtur, duke promovuar identitetin, zakonet, gjuhën tonë, duke i dhënë rëndësi çdo lloj dallimi që një komunitet mund të ketë, por gjithsesi edhe duke ndarë çdo gjë të mirë dhe të keqe që popullin në përgjithësi ka. Pra, se cili prej neshe kemi pasur kohën që kemi përfaqësuar pra komunitetin tonë, komunitetin bosniak, unë kam përfaqësuar atë dhe në Adrashi që e përfaqëson në komunitetin serb dhe në komunitetin turk, patëm edhe Fikrim Damkën, që është ministër po ashtu, dhe zotin Elber Krasniqi, si përfaqësues i komunitetit egjiptian, dhe Gjan Galushi nga komuniteti rom. Pra, kishim një tërsi, një sër njerëzish përfaqësues që folën për ditën e pavarësisë, pra ditën e djeshme, u mbajt kjo tryezë, pra që në Kosovë, duke thënë që në Kosovë jetojnë shumë komunitete dhe jemi shoqëri demokratike, ka hapësirë për secilin, pra në qeveri disa prej ministra që vinë nga komunitetet e ndryshme, pra pse edhe ne të mos festojmë këtë ditë. Po, kur jemi 15 vite pas pavarësisë Kosovës, sepse Kosova është shteti i ri dhe sigurisht se ka dhe sfida për para, ka dhe proceset të cilat duhet të përmbyllen, natyresht edhe komunitetet mbase mund të kenë sfida, por cilat konsideroni se janë sfida tutje të komuniteteve që jetojnë në Kosovë? Sigurisht që po, për neve është brengosëse ende papunësia madhe e gjithë qytetarëve tonë, pasaj implementimi i ligjeve përse përket zbatimit të përdrimit të gjuhëve në komunitetë me bashkimin, sa po bisedonim se sa është me rëndësi që të mos jemi të prekupuar atë shumë me procesin e dialogut midis Serbisë e Kosovës, pra që kjo të përfundoj një herë për gjithmonë, ashtu që të mund të fokusohemi në ekonomi, në politika sociale, që të fokusohemi pra në jetën tonë, normalet, përdiqme, në ato që nga brengohë, sepse gjithë jemi të përgjegjës për progresin e shëqërisë sonë, se si do të shkoj pra për edukimin më spare të fëmijëve të tanë, prosperitetit të tyre, jo vetëm në kuadrë të Kosovës, por edhe të ndrejtojmë pasaj marrëdhëniet mira miqësore me gjithë fëmijët tanë dhe të shkojmë drejt bashkimit evropian. Pritë të merret në Bosnje ka të bëj me letër njoftimet, me lëvizjen e lirëve të me letër njoftime në gjitha vendet e Balkanit perëndimor, e dalë kjo nga procesi i Berlinit. A mund të pritë të zënja zëvendës kryeministre një vendim pozitiv i shpejt nga Bosnje e Hercegovina? Para se të vija këtu, pata një politikan të nivellit të lartë nga Bosnja që puta erdi këtu dhe u solidarizua me festën tonë, që është pra shumë e rëndësishme për shtetin tonë të pavarur, dhe po ashtu është deputet përfaqësues si parlamentit shtetëror dhe ishim po ashtu për të vizituar kryeministrin dhe kryeministri e njoftoi, por unë kam qenë pjesë e kësaj që nga fillimi, me gjithatë për shkak
shkak se konsideroj që ndërtimi apo krijimi i këtij regjimi të vizave me Bosnjën na ka shkaktuar gjithve dëme, edhe këtu, por më së pari dhe më shumë tip për ne, sepse jemi dy fish të diskriminuar në një farë mënyrë, liria lëvizjes së njerëzve tanë drejt Bosnjës, por edhe qytetarëve tanë nda drejt shteteve të Bashkimit Evropian. Pra, liberalizimi i vizave nuk është zgjidhur, pra në fillim të vitit 2024, shpresojmë që zgjidhet kjo, por si qeveri ne kemi miratuar dhe kemi votuar pra për këtë propozimin franko-gjerman, apo më mirë të themi procesin e Berlinit që ka të bëjë me liberalizimin e vizave, dhe në fund të këtij muaji do të bëhet leximi, por kemi marrë përgjigje nga përfaqësuesit tanë në federatë atje në Bosnjë Hercegovinë që edhe ata do ta përshpejtojnë procesin. E dini të gjithë që Republika Srpska mund ta pengoj këtë gjë përfaqësuesit serb, pra shpresojmë gjithsesi që prapaksaj qëndron një fuqi e madhe siç është Gjermania dhe nuk do të ketë probleme të tilla. Me që e njëni mirë këto raportet dhe funksionimin edhe Kosovës edhe të Bosnjë Hercegovinës, si pas jush, cili është problemi ose arsyeja kryesore pse Bosnja nuk shkon me një vendim për ta njohur pavarësinë e Kosovës? Pa ka është të reko, znaqë Republika... Si që dhe e thashë, Republika Srpska pengon ose stagnon shumë vendimet rëndësishme të Federatës e Bosnës e Zegovinës, pra duke qenë që janë kunder pavarësisë e Kosovës, por që edhe kanë votë vendimtarë, si e të këto probleme. Neve, për neve është më letë që të shkojmë në Serbi me dokumentet tona e jo në Bosnës e Zegovinë, gjë që është absurd në vetë. Tani, kjo Republika Srpska i pengon në shumë procese të atjeshme dhe mu për këta ne duam që të krijojmë, të vendosim një marrëdhënie më të mirë, bashkëpunim më të mirë me federatën, me qeverinë e re tashmë në pushtet, edhe më herët me përfaqësuesit e partisë SDA që i kemi kundërshtuar këto vepra jo humane. Duke ditur se sa shumë kryon të lashe për Bosnjë e Cegovinë në Republika Srpska, pikrisht në këto ko, në prak të këti për vjetorit pavarësis, për e këture muajve të fundit, është shtuar dhe më te për kërkesa ndërkomtare për një asociacion të komunave me shumit Serbe në Kosovë. A e konsideroni po kaq të rrezikshëm këtë asociacion duke njohur edhe realitetin në Bosnjë e Hercegovinë, sepse shumë kush e ka cilësuar, e ka krahasuar me Bosnjë e Zem, e ka krahasuar me Republika Srpskën? Si që dhe theksova, kemi pasur këtë përvoj negative që Bosnia ka me Republika Srpska në atje. E gjithë brenga jonë që kjo të mos ndodhë të këne, pra si qeveri kemi marë, kemi ndërtuar një qëndrim të tilë, nuk mbështesim komuna ose asociacione që diskriminojnë komunitetet e tjera, sepse konsiderojnë që komunat nuk kanë të bëjnë me etni, pra kanë të bëjnë me qytetarë që kanë vendin e vetë dhe që të mos ndodhë një republike dytë sërpska brenda shtetet të Kosovës, ne konsiderojmë që duhet jemi shumë të kujdesshëm në kuptimin e formimin e çfarë do lloj asociacioni. E tha para se të nisnim bisedën, por e përmendi edhe gjatë bisedës se kishit një mysafir special nga Bosnia dhe e tha që a ju tregoj se si nisi Republika Srpska dhe si përfundoi dhe çfarë po bën sot në Bosnjë dhe po tërheshni paralele se mund potencialisht të vim në një rrezik të tillë me një asociacion? Znate kako, jaqanje e dini si srpskog sveta për forcimi asaj që quhet botë serbe jashtë Serbisë në gjitha vendet në Ballkan ku jetojnë pra serbë dhe mos lejimi i serbëve në ato vende që të integrohen në mënyrën e duhur në ato shtete, po që të kenë komunikim të vazhdueshëm me Beogradin, është me të vërtetë brengosëse që mund të cilë këtë gjë edhe tek ne. Mirë, që sepse këtë ditë kemi vendosur që ta kemi pak më ndoshta duke kujtuar, pak më relaksuese, që të mos merremi shumë direkt me këto temat politike, por nga njerë pashmangshëm i kemi edhe disa pyetje të tjera. Për fund, zonja Zëvendës Kryeministre, një mesazh juaj, jo vetëm për komunitetin boshnjak e komunitetet tjera që jetojnë në Kosovë, por edhe për ne shqiptarët dhe për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Gjithsesi është kënaqësi që të jem këtu me ne, me juve, dhe me një mesazh paqeje e tolerance, me mesazh harmonie, bashkëjetese midis komuniteteve. Ne besojmë që do të ndërtojmë një shoqëri të mirë dhe të ecim bashkë. Faleminderit shumë që keni qenë me ne. Faleminderit edhe shumë sukses. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.